Hej të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin në kanalin Monitor TV për të ndarë me ju komentimet rreth natës së mbrëmshme për Big Brother dhe vazhdimësisë së ditës së sotme. Sot banorët e kanë marrë ditën më shtruar, e kanë marrë më qetë, edhe pse mbrëm londrimi u betua që nuk do t'i ngacmon gocat e shtëpisë, por londrimi është strateg. Dhe unë e kam thënë, nëse ka djalë më strateg brenda këtij formatit, është Londrimi. Londrimi besoj që është banori i cili ka krijuar një strategji apo ka krijuar një njeri paralel nga jashtë, edhe këtë njeriu është duke e futur në përdorim brenda shtëpisë së Big Brother VIP Kosovës. Tani, Londrimi është duke luajtur një lojë shumë interesante. Megjithatë që hyrja në banjo është një fotografi shumë e shëmtuar, sepse është bërë më e ripërsëritshme në Big Brotherat. Nuk ka Big Brother që ne nuk e kemi parë. Ajo, do të thënë, ajo formë loje i mbetet Luizit sepse Luizi ja ka vënë vulën asaj loje. Banorët duhet të vënë vulën e tyre. Por hyrja e banjos, që unë dua ta potencoj, nuk erdhi nga Londrimi, por erdhi nga Alba. Ishte ajo e cila e foli si tem, ishte ajo e cila e afroi si mundësi dhe Londrimi megjithatë që e veproi hyrjen në banjo. Unë mendoj që Londrimi, po të kishte dalur natën e mbrëmshme nga shtëpia me zarfin e zi, siç u paralajmërua, do t'ishte shumë jo normale, sepse është i vetmi banor që Big Brother i e ka kaq energjik, me kaq potencialitet, me kaq lëvizje, që do të thënë i merr banorët në dorë, i merr, i lëshon, i afron kur të don ai, është Londrimi. Dhe Londrimit në fakt i duhet një shtëpie natyra e Londrimit. Londrimi është një gjest i dytë, më besoni, do me thënë ka një strategji shumë interesante. Tani do të shohim se si do të shkon televotimi, megjithatë që Londrimi, Alba dhe Benita nuk do të largohen nga shtëpia, se të hënën do t'ju bashkangjiten edhe banorëve të tjerë, që nuk kupton do të del banori më i butë. Unë mendoj që këtë unë e sqarova ditën e djeshme, unë e njoh shumë mirë formatin e Big Brotherit, sepse këtë punë po e komentoj me vite dhe nuk mundeshte që vllau i madh të vendosen të nxjerrën Benitën edhe Albën, të cilat tani më duhet ta citoj edhe një herë, po ndërtojnë anën e kundërt të shtëpisë, dhe ta nxirrte Londrimin, për shembull ta nxjerrën Hygertën, ta nxjerrën Edin, apo ta nxjerrën këtë them tjetër në këtë mes që është pak më, do me thënë që është pak më luftarak, Linda Rei, që këto po bëjnë një pol të kundërt tjetër në shtëpi. Do me thënë, dy polet e shtëpisë tashmë po ndahen, dhe në këto dy polet nuk mundesh të dalin këto. Po tani çfarë strategjie u përdor? Do me thënë, u fal banjoja, u falën jastiqet, u falën të gjitha lëvizjet e shëmtuara, dhe banorët megjithatë do shkojnë në një nominim ku në këtë nominimin do të ngjiten edhe 2-3 më të dobët ku do del më i dobti. Dhe për këtë pjesën unë shpresoj që Londrimi të fuqizohet, ai ditën e sotme ka nisë me shumë energji, do të thënë ka nisë përsëri me fokusin tek Benita, që ai do të thënë arrije që t'ua kupton pikën e dobët banorëve, edhe po mundohet në çdo moment për t'i nxjerrë nga vetja.